Në fshatin pa pas të Ferizaj të mërkurën rrethorës 14, një burrë është gjetur pa shenja jetë në shtëpinë e tij. Policia njofton se njësitet e tyre kanë dalë në vendin e ngjarjes bashkë me ekipin mjekësor që ka konstatuar vdekjen e viktimës, raporton Ferizaj Press. Me vendim të prokurorit, trupi i pajet i viktimës është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore.